brez njerëzit duhet të fillojnë ristas, ristas si sot, veprën e demokracisë, duke marrë parimet e së kaluarës dhe duke i zbatuar ato në praktikën e një epoke të re dhe një shoqërie në ndryshim. Sot nuk është ditë leksioni, as predikimi, është ditë mesazhi, tubim reflektimi, kthim tek Shqipëria si Europa, liri e demokraci. Këto janë atribute burimore të këtij muaji që studentët e shenjtëruan, e krijuam këtë parti në këmbë. Është koha të ulemi, ta bëjmë mend, thotë populli. Është një thirrje kjo që e kam bërë pa ndërprerë prej vitesh, ndjesë që po i referohem vetes. Të bësh fajtor sot një njeri të vetëm për gjithçka që po kalojmë, sipas meje, përveçse fetish ndaj tij, nga ana tjetër është krejt e gabuar dhe aspak e ndershme, madje dhe tinzare. Gabimet politike nuk mund të zhvillohen jashtë një klime, pH-i dhe terruari të caktuar, ashtu si dhe flora dhe gjallesat në natyrë. Këtë habitat e krijojnë njerëzit, politikëbërësit, nisur nga një gamë shumëllojëshe interesash. Nëse mbizotërojnë ato vetjake që bien ndesh me filozofinë dhe programin, me të cilët ke bindur dhe siguruar pritshmëri në popull, atëherë çdo gjë zhbëhet dhe sjell zhgënjim me rrjedhoja të paparashikueshme e shumë më të vështira për t'i rikthyer vlerat sesa atëherë kur janë vendosur. Rruga më e sigurt e humbjes së pushtetit është sulja drejt tij. Nëse asnjëherë nuk ke patur kurajën për t'u prononcuar e për të kundërshtuar, kur ke qenë dëshmitar i një gabimi apo dhe i shkeljeve të rregullave, sot dihet pozicionimi i tyre, por besueshmëria bie vertik. Të mos prononcohesh kur duhet të lëshosh piskama. Të heshtësh kur sheh se demokracia shterron para syve të tu, kur jesmenet bëhen mazhorancë, kur ligji ndryshon sipas dëshirës dhe presionit të shefit apo të pozicionit të një karrike, besoj se pasojat nuk jemi ne të parët që i kemi provuar në këtë botë. Nëse nga krerët në Kuvendin e Shqipërisë dëgjojmë të shahet sot nëna, motra, vëllai, armiku, tradhtari, si dje poliagjenti, mendoni se poshtë në popull do kalojë në vesh të shurdhër? Jo. Nëse mendoni kështu, nuk e njihni realitetin. Në korridoret e zyrave tona të pushtetit, e kam fjalën, ashtu si Covidi sot, në ato fillime, kishte hyrë Orwelli. E dini Orwelli kush është. Dhe sikur na pëshpëriste të gjithëve në vesh, do i shpëtoni dot fermës time? A shkam? Si dhe kur shkam? Kur e ku u bëmë me faj? Për disa fare dhe asnjëherë. Për disa tjerë kemi shkarë herët dhe me shpejtësi. Një dhjetorist lapidar, emër i shquar, i ndjeri Myftar Gjana, nuk na lejonte që për fajtorët të përgjigjeni numrin shumës. Dhe kishte të drejtë. Unë përfaqësoj këtu veten dhe këtu jap opinionin tim dhe pranoj të gjitha gabimet e mia, një modë kjo fort e pranueshme ditët që po kalojmë, po përjetojmë. Në opozitë duket sikur gabohet më pak se në qeverisje. Në këtë të fundit fillohen dhe gabimet e para dhe duken më qartë. Veprimtaria partiake pothuajse ishte pjesë e pandare e qeverisjes në kuptimin e llogaridhënies dhe deri këtu nuk ishte asgjë të keqe. Rrugët e pashkelura na detyronin të mblidheshim të diskutonim për zgjidhjen e problemeve. Ashtu, si pa kuptuar, duhej vënë dorë në statutin e partisë për të krijuar hapësira pune, në thonjëza. Por statuti filloi të ndryshohej sa herë kërkohej centralizim. Pushtet në dorën e fortë, ndërkohë që duhej e kundërta. Vendimarrja gradualisht i delegohej kryesisë së vogël. Terminologji e re, e panjohur, si dikur lëvizja stakanoviste sovjetike. Pak nga pak, u rralluan dhe u harruan mbledhjet e kryesisë, jo se nuk kishim probleme për të diskutuar, madje ato shtoheshin dhe më shumë. Po kur një ditë pyeta si anëtar kryesie në atë kohë në ligjëratë të drejtë, pse s'po mblidhemi? Sot mund të mos e besoj. Për një moment mbeta i shtangur. Por e vazhdova pyetjen, po a nuk është kjo një arsye ende më e madhe për t'u mbledhur? Përgjigja në pantomimë ishte, Sht! Kujdes! Je, nuk je në listën e shefit. Ky dialoguesi Ky dialoguesi kishte emër dhe mbiemër. Momenti kishte ditë dhe datë. Ky nuk ishte as shoferi, as portieri, as bodigardi, por karrigia më e lartë partiake e katapultuar. Kush kishte menduar ndonjëherë se vetëm pas tre vitesh pluralizëm dhe dy vitesh në qeverisje, media do kthehej në monopol të një dore? Kryeartikujt e RD-së do të mbusheshin me tituj si Jagot e demokracisë. Shumëkush e mban mend këtë. Administrata dhe personeli ndihmës do të diskutonin non-stop për administratën e lartë. E do apo s'e do shefi? Dhe akoma më keq, kush kishte menduar se kur duartrokitjet për liderit tanë partiak kishin filluar të pakësoheshin në sallat e takimeve masive, televizioni merrte masa urgjente duke manipuluar e paraqitur krejt të kundërtën. Montazhi arriti deri atje sa brenda ditës, duartrokitjet e ovacionet e zërave kundër në sallë u kaloheshin liderëve të preferuar partiak. Pjesëmarrja që kishin qenë në atë sallë, pjesëmarrësit shastiseshin tek shihnin arrogancën me të cilën bëhej manipulimi flagrant i ngjarjes, përmbysja e realitetit. Kësisoj, duke u ndjerë të zhgënjyer e të tradhtuar, gradualisht ata filluan të tulateshin, çdo ditë më shumë. Nuk mund të them nëse kjo ishte ajo që dëshironte leadershipi monopol i PD-së. Të kërkosh e të fitosh pluralizmin politik dhe të mos e pranosh atë në parti si pluralizëm mendimi, as si korrent, as si fraksion, as si rrymë dhe pa pandyer, vetëm pas 30 vitësh të shpallësh si ndryshim në statut, për të mos thënë ndryshe, përveç se vetëdemaskim, është qesharake. Haptas një lloj deklarimi se lufta ka qenë për pushtet e jo për demokraci. Nuk kam aspak asnjë qëllim të bëj profesorin e politikës. Aftësira të rralla këto. Nuk më përkasin. Ama mendimin e demokratit të rreshtit do ta them. Kjo më kujton një histori humori që tregojmë andej nga anët tona. Kur gruaja rrihte burrin, i cili ankohej për bukën e papjekur dhe maksimumi i kurajës tij ishte, ti bjer sa të duash, por unë bukë e pjekur kësaj nuk i them. Gjithë përfshirja çdo ditë më shumë po dobësohej. Injorimi i zërave ndryshe, mënjanimi dhe përjashtimi i personave të padëshirueshëm u bën praktikë e ditës. Orwelli, të cilit nuk i shpëtonte asgjë, po thërriste: Bëni kujdes, nuk jeni imun, vaksinohuni. Vaksina demokraci, ajo e hershmja, klasikja, jep rezultat në përqindjen më të lartë, të siguron transparencë, të kthjellon mendjen, të jep kurajo. Konspiracioni përgjigjesh nga ana tjetër, po infiltronte dhe insistonte, është çip, kujdes. Të ishte vërtet vallë kështu? Të fortët kishin filluar të shfaqeshin, një varietet homo destructus, që kishte këputur litarin dhe ishte futur me dhunë në livadhin më të shtrenjtë, tek drejtësia, që filloi të asfiksohej. Instrumenti i ndëshkimit o pushoi së vepruari ose ndryshoi kahje. Populizmi po fitonte terren. Po shteti i së drejtës, unë nuk njoh shenjtëri. Unë nuk njoh shenjtëri dhe garanci më të madhe se e drejta, por për një institucion që quhet shtet. Kur qytetarit i privohet mundësia duke zgjatur në pafundësi të drejtën e vet mbi pronat, dëmshpërblimet e burgut, e tjerë, për vite, 10-vjeçar me radhë, ai nuk numëron më vitet, kërkon kompensimin e kohës humbur. Lë familjen ose bashkë me të emigron në kërkim të lirisë për t'u bashkuar listës së agojmerëve, eksodit famkeq të pasosur për të shpëtuar nga shteti, pushteti, partia që s'u ndanë përfundimisht siç ishte premtuar në dhjetor, por kaluan nga njëra dorë e hekurt në tjetrën. Dhe kujtoja vitet 70, për herë të parë në punë i porsa diplomuar, Tek shikoja fëmijët e rrickosur në vendin e begatë në thonjëza të propagandës që festonin kur hanin një herë në muaj bukë misri të shoqëruar me bukë gruri, dhurata më e vyer e sjellë nga baballarët e minierave burg në kooperativën ku dita e punës paguhej 4 lekë të vjetra sa për të blerë një kuti shkrepëse.